Pas ditën e sanës do të nis punime sesioni I ri I parlamentit ku debati politik pritet të shpërsohet për shkak të afrimit të zgjedhjeve lokale, të cilat do të zhvillohen mes 15 prillit e 15 majit të vitit ardhshëm. Në funksion të këtyre zgjedhjeve parlamenti ka edhe një muaj kohë të vendosë se çfarë do të bëjë me ndarjen territoriale. Nëse do të ruajë ndarjen aktuale me 61 bashki apo do të dëgjojë opozitën, e cila kërkon 80 deri në 90 bashki. Dy grupimet në Partinë Demokratike kanë përgatitur secila nga një draft ku kërkojnë shtimin e numrit bashkive, por deri më tani, Partia Socialiste ka mbrojtur ndarjen territoriale të miratuar në vitin 2014, pa e fshehur bindjen se Shqipëria duhet të ketë më pak bashki. Nga ana tjetër, debati nisur në fund të muajit korik për kreun e Partisë së Lirisë, Ilir Meta, pritet të dominojë javët e para të sesionit të ri parlamentar. Pas zgjedhjeve të autoritetit për hapjen e dosjeve se ish presidenti I Republikës Meta ka bashkëpunuar me sigurimin e shtetit, edhe pse vetë Meta I ka mohuar këto akuza, mazhuranca dhe deputetët e PD-së të drejtuar nga Alibeaj kanë depozituar në parlament 5 nisma ligjore që lidhen me komunizmin. Deri në 30 shtator, parlamenti pritet të votojë dy kërkesa të autoritetit të dosjeve. E para ka të bëjë me riverifikimin e lidhjeve me sigurimin e shtetit të gjithë personave që kanë kaluar filtrin e dy komisioneve në vitet 90, si që është rasti I Ilir Metës. Nisma e dytë ka të bëjë me vendosjen e detyrimit në kodin zgjedhor që çdo kandidat për bashki apo parlament duhet të verifikohet nëse ka pasur apo jo lidhje me sigurimin e shtetit. Nga ana tjetër, Demokrati Alibeaj ka depozituar 3 nisma ligjore. E para synon hapjen e të gjitha dosjeve, e dyta synon dekomunistizimin dhe e treta ka të bëjë me shndërimin e burgut të Spaçit dhe kampit të internimit të Tepelenës në muze kombëtar. Parlamenti në këtë sesion do të vendosë edhe për kërkesën e opozitës për heqjen ose jo të mandatit të deputetes, një herë është ministre së jashtme Olta Gjaçka. Por edhe në këtë sesion Partia Demokratike do të vazhdojë të luftojë brenda vete se kriza në partinë më të madhe të opozitës është thelluar. Çfarë bëhet këtu? Engelejda Alibeaj ka siguruar mbështetjen 27 deputetëve për të qëndruar kryetari I grupit parlamentar. Por kreu I PD-së Sali Berisha pritet që javën e ardhshme të çojë një letër në kuvend për të sqaruar se kreu I grupit parlamentar të Partisë Demokratike është Luciano Boçi. E në këtë situatë ka pak gjasa që PD të shkojë bashkuar në zgjedhjet e ardhshme vendore.